Emisioni fiksfar i mi drejtuar për një problematik shumë të gjatë prej 30 vitesh në lidhje me pronën që kemi mbrapa meje. Farmacia dhe gjithë trualli që është në rrethim, në afërsi të spitalit Laç. Si fillon e gjithë kjo histori? Që në vitin 1993, ku është lëshuar një lehë ndërtimi nga Këshilli i Rrethit Kurbin në atë kohë. Në emër të Gjok Hasit. Gjok Hasi është daja i bashortit tim, pra është një pronë familjare. Ajo ishte një lehë ndërtimi me objekt farmaci, po ta shikosh edhe sot, pas kaq vitesh, kjo vazhdon dhe funksionon si farmaci. Dy katë objekti dhe një garazh poshtë. Ishte për dy katë, unë ndërtuaj një katë. Po, sepse filluan konfliktet me disa persona që pretendonin që prona është e tyre. Në momentin e lëshimit lejes, toka është trajtuar si tokë shtetë. Por në 1995, kthimi dhe kompensimi i pronave i jep një vendim një pronari me emrin Pal Gjergj Bardhi. I nje një sipërfaqe të konsiderueshme toke dhe po prapi i kthen 5000 metra në bazë të këtij vendimi këtij personi. Por pa e përcaktuar vendodhjen ku është fizikisht ky 5000 metra. Vendimi i kthimit pronave i nje këta pronar to lejet e ndërtimit të dhëna më përpara këtij vendimi dhe janë të gjithë subjektet që në atë kohë kanë pas ndërtuar në këto vende të lira me leje. Më vonë bëri shumë përpjekje Gjok Hasi që të bënte regjistrimin pranë zyrës regjistrimit Kurbin. Zyra e regjistrimit pasurive i kthen përgjigje negative në 2006 dhe i thotë: "Ti nuk ke marrëdhënie me truallin dhe leja ndërtimit nuk mund të regjistrohet." Për koincidencë, në ato vite, na rezulton që në vitin 2000, zoti Pal Bardhi e regjistron vendimin e kthimit pronave, edhe pse kishte mangësi dhe nuk e kishte hartën, plan vendosjen se ku kthehen këto pasuri. Në 2006, Gjok Hasi ndron jetë. Në marrveshje mes familjarëve, këtë pronë ta zhvillonte vllai i tij, Dod Hasi, edhe ai po haste pengesa nga zyra e regjistrimit, duke qenë në këto kushte, ai aplikon te drejtoria legalizimeve për legalizimin e objektit. Në 2011 është dhënë leje legalizimit, vendimi dhe 2011 po prapë është regjistruar. 300 metra trual dhe objekti 140 metra. Fillon mas vërtetimit hipotekor, po prapë zyra e regjistrimit sjell një urdhër kufizim për pasurinë në emër të Dod Hasit, sepse ke mungesë dokumentacioni. Pa e regjistruan, doli legalizimi. Ai thot, vetë urdhër kufizim, deri në plotësimin e dokumentacionit. Tani në dijenin time, ligji legalizimit e zgjidh konfliktin bi pronën, bi truallin. Në qoftë të se është privat, shteti e kompenson, në qoftë se është shtet ashtu siç ka ndodhë, privati i jep lekët shtetit, ato që i detyrohen. Çfarë mungon në atë dosje, akoma ne nuk e dimë edhe sot. Ka 30 vjet që ata pretendojnë se është e tyre, ne e zhvillojmë, ne rrim, punojmë, ata po prap ngrin pretendimet që kjo është e jona. Ai duhet ishte kompensuar për sipërfaqen 300 metra. Deri më tani nuk ka ndonjë për shfuqizimin e lejes legalizimit dhe vërtetimit hipotekor. Jo. Fatkeqësisht, kjo masë është vetëm për pronën tonë, ndërsa për diferencën që rrjedh nga leja ndërtimit me lejen e legalizimit, pra të sipërfaqe, zonja Iris Tahiraj, që është edhe drejtoresh e zyrës vendore të ASHK-s Kulbin, certifikon po atë ditë që mua më sjell përgjigje që prona krijon mbivendosje, certifikon sipërfaqen në emër të Sander Bardhit, që është po prap djali i Pal Gjergj Bardhit. Dhe përveç sipërfaqes që ju shihni brenda rrethimit, i ka dhënë dhe këtë shesh ku ne jemi tani, që kjo është një pronë publike e patjetërsueshme. Kjo ka qenë gjithmonë trotuar lulishte. Dhe ja ku është trotuari i vjetër, kjo dhe në të dy anët ka qenë lulisht. Tjetërsoi dhe një pronë publike, patjetër që tjetërsoi dhe pronën time.